Vazhduan prej 3 ditësh zjarrin në lagjet Lega dhe Prenaj të Cerovikut në Klin. Gjatë sulmeve më të fundit me artileri të forcave serbe në Leskovcë të Klinës, janë dëmtuar një numër i madh shtëpish, 4 prej të cilave janë ndjegur plotësisht. Gjithashtu të njëjtën forcat serbe goditën fshatin Ujmir dhe lagjen Buzhal të Qabiqit. Sipas organizatës Mjekët pa Kufi, thuajse 15% e popullsisë së Kosovës është përngulur nga shtëpitë e veta. Veç mungesave ushqimore, një rrezik të madh për këta banorë përbëjnë sëmundjet e ndryshme infektive. Lëvizjet e forcave ushtarake policore serbe vazhduan dhe dje kur një autokolone përbër nga mjetet të rënda artilerie u larguan nga Gjakova në drejtim të Deçanit, bën të ditur qendra për informim e Kosovës. Gjithashtu mësohet se në qytetin e Gjakovës po arrin dhe banor shqiptar kryesisht nga fshatrat Rogov, Lipovec dhe fshatrat të tjera ku banorët ndjen të pasigurt për shkak të kërcënimeve të ushtrisë dhe policisë serbe me pretekstin e dorëzimit të armëve. Vetëm nga fshati Rogov janë zhvendosur mbi 7000 banor, kryesisht gra, fëmijë dhe pleq, të cilët janë vendosur në Gjakov, në fshatrat e Anadrinit dhe në Prizren. Kryenegociatori i bisedimeve të paqes për shqiptarët etnik të Kosovës hodhi poshtë shtunën njoftimin se ka zhvilluar bisedime të fsheta kokë më kokë me serbët. Koha ditore botuar në Prishtinë njoftoi të premten se Agani zhvilloi bisedime të fsheta me një delegacion serb në një përpjekje për t'i dhënë fund luftimeve në krahinën e Kosovës. Burime serbe e konfirmuan zhvillimin e një takimi të fshehtë në fillim të kësaj jave, megjithse të dy palët deklaruan se ata nuk janë takuar. Por në njoftimin e saj më të fundit, gazeta citon Femi Aganin, i cili deklaroi se ne nuk jemi takuar me palën serbe. Pala shqiptare është gati për dialog dhe ndërkohë po zhvillojnë bisedime me ndihmën e mediatorit amerikan, por asnjë takim nuk është zhvilluar midis delegacioneve shqiptaro-serbe, theksoi Agani.